Prodhuesit e Kosovës janë shtylle e shoqërisë dhe ekonomisë, kështu shpreh kryeministri Albin Kurti, i cili mori pjesë në konventën e dytë të prodhuesve të vendit. Shefi i qeverisë së Prishtinës konfirmoi sërish vendimin e tij për të zëvendësuar tarifën ndaj Serbisë me masa reciprociteti. Do ta zëvendësojmë tarifën 100% dhe do ta zbatojmë reciprocitetin e plot tregtar me Serbinë, sikurse me secilin shtet. Tarifa ka qenë vendim i qeverisë së kaluar. Ne nuk jemi për tarifa si mos ndëshkuese ndaj konsumatorit, por për reciprocitet si mos mbrojtse ndaj prodhuesve. Kryeministri foli ndër të tjera edhe për marrëdhëniet me Shqipërinë, duke nënvizuar se do të ketë bashkëpunim të plot tregtar, ndërsa drejtuesit e klubit prodhues të Kosovës u shprehen kundër mini Schengenit ballkanik, pasi sipas tyre kjo nismë nuk favorizon prodhimet made in Kosovo. Gjithashtu theksuan ndikimin në biznes të përplasjeve mes dy kryeministrave shqiptar. E them me shumë keqardhje se to 5-6 ditë pas përplasjes mes dy kryeministrave ka një përçarje edhe te popullata në rajon. Unë mendoj se mosbesimi që ato krijojnë mes dy shteteve patjetër ndikon edhe te biznesi. Prodhuesit e Kosovës kërkuan nga qeveria e re që t'i ndihmoj për të pasur qasje më të madhe në tregun e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut.